Gjatë një muaj të tërë ishim si asnjëherë tjetër bashkë në adhurime, falje e lutje. Ishim bashkë në zyfyre e në iftare, të reguam solidaritet, mbështetje, respekt e dashuri. Ramazanin po e përcjellim të lumtur që Krijuesi na e dha mundësinë të përjetojmë nimetet e tij. E nesër, krenar e faqebardh, me familjet tona festojmë festën e Fitr Bajramit. Fitr Bajrami është festa më popullore që prek të gjitha moshat dhe të gjitha kategoritë e shoqërisë. Nimetet, mësimet e porositë e muajit të bekuar Ramazan duhet të na shoqërojnë edhe në muajt e tjerë. E para prej tyre është kujdesi ndaj familjes, ruajtja së saj, si dhe rritjes dhe edukimit të drejtë të saj. Vetëm një familje e shëndosh dhe edukuar mirë është themeli për një komunitet e shoqëri me vlera e parime fisnike. Dashët Zoti që vendin me angazhimin ton të bëhet vend ku jetohet e punohet me dinitet. Vëllezër dhe motra, në këtë natë madhe në vigjilje të festës së Fitr Bajramit, lusim Zotin për mirësi, begati, paqe, harmoni, larg zënkave, konflikteve, sherrëve, egove të dynjas. Duke uruar e përgëzuar, lutem që në familjet tona festa e Fitr Bajramit të na sjellë ngrohtësi, dashuri, harmoni e lumturi. Agjërim, lutje, ibadete të pranuara.